Në reqisë të madhe së rishlumi i këtij fshati ka qenë i strëmbushur me ujë dhe me prurje të rërës nga pjesët më të larta. Shiu me errëra të fuqishme që përfshiu këtë mesditë rajonin e Tetovës sërish ka bërë që lumi i këtij fshati të jetë përplot me rërë nga pjesët më të larta, duke friksuar kështu banorët e kësaj paralagje tetovare, të cilët kishin dëme të mëdha gjatë vërshimeve të vitit të kaluar. Ata sot kishin dalur për të përcjellur situatën me ankth, duke u trishtuar se situata e njëjtë mund të përsëritet si vitin e kaluar. Deri më tash ende nuk ka raportime për vërshime në pjesë të tjera në qytetin apo dëm eventuale. Banorët në linjë telefonike theksuan se deri para pak qastësh situata është stabile edhe në rreqicë të madhe edhe në rreqicë të vogël. Nga ana tjetër, komuna e Tetovës në orët e pasdites ka dalur me një komunikat për situatën e vërshimit. Në komunikat thuhet: "Të rreshurat e shiut gjatë pasdites së sotme në malësinë e Sharrit, respektivisht në fillim të rrugës Shipkovic-Brodec, sollën prurje të shumta të drujve, rërës dhe shkëmbive, nga duke e bllokuar këtë rrugë. Për momente, ekipet operative të komunës së Tetovës gjenden në pikat kritike dhe ka filluar pasrimi i rrugës me mehanizëm përkatës dhe fuqi punëtore. Për momentin, gjendja në këtë aks lokal rrugor është nën kontroll dhe në orët në vijim do të vazhdoj pasrimi i rrugës, deri në deblokimin e plot të saj. Bëjmë thirrje deri te banorët e kësaj ane që përderisa zgjat pasrimit të mos qarkullojnë në këtë rrugë dhe për komunikacion të përdorin rrugët alternative. Gjithashtu në fshatin Rreqicë Madhe rreshit e shiut kanë rritur nivelin e lumit, por për momentin situata është nën kontroll dhe nuk ka vërshim apo dëme në pronat e banorëve. Ekipet operative janë në terren ku janë në kontakt dhe shërbim të vazhdueshëm me banorët. Situata po vëzhgohet nga afër dhe në çdo moment pritet të fillojë pastrimi si dhe zgjerimi i shtratit të lumit me mehanizëm përkatës në disa vende ku një intervenim i tillë është i nevojshëm. Sipas parashikimeve të Qendrës për Parashikime Hidrometeorologjike, edhe në ditët në vijim pritet rreshje të konsiderueshme të shiut. Andaj bëjmë thirrje deri tek qytetarët që në rast nevoje apo rreziku mbi pronën apo jetën e tyre, të drejtohen në linjën emergjente 193, njësia territoriale kundër zjarrit, e cila do të jetë 24 orë në shërbim të tyre, thuhet në komunikat.